Tele shikueste e radio televizionit Tyri Blu, për shëndetje këtu nga studio qendrore në Sollotun. Pranë me e kam një personalitet i cili vjen nga komuna e Prizrenit, respektivisht nga fshati Piran. Është nderuari Zoti Haki Latifi. Zoti Latifi, për shëndetje dhe mirë se na vini në studio. Për shëndetje edhe nga ona ime, mirë se u gjeta. Shpejtëse rastin që për shëndes edhe stafin e televizionit Syri Blu, televizion që i dedikohet gjithë opinionit publik, por që më tepër e ka për zemër diasporën apo mërgjimtarët që jetojnë jashtë vendit. Uroj sukses dhe mund të mbarë në rrugtimin tuaj, që është për mua, mund të quajm mjaft i rëndësishëm dhe fisnik. Shikues të radio televizionit Syri Blu, Zoti Haki Latifi vjen nga komuna e Prizrenit, siç e cekëm edhe pak më herët, nga fshati Piran. Atje është i lindur, i cili ka zhvilluar edhe fëmirin dhe deri në ardhin e ti këtu në Zvicër. Zoti Haki Latifi, ju vini nga prindërit Shefkiu dhe nëna Hyrie, i lindur në vitin 1962. Si ka rrjedh fëmëria juaj atje në fshatin Piran? O, fëmëria ime dhe gjithë moshatarëve të mi nuk ka qenë edhe ashtu si që jam sot, shumë fëmëria e sot, ma që e ka një jetë pak më të ndryshme nga jo qëfar ne jemi rritur. Për kundrazi, unë kam pasë dhe fatin po njëtë në komën të më dhe fatë kërësin që babaj herët më ka vdeku, të dhe në moshën 12 vjeqare, kam bet jetim, nën përkujdesjen e nonës, që vërtet ka po shumë për, jo vetëm për mua, po për gjithë vlezërit dhe motrat, së gjitha nonët janë të mira dhe janë të rëndësishme për fëmijët e tyre, por vërtet nëna Hyrie, ka po një punë titanike, që shumë ka mësuar nga jo, dhe vërtet ja ka dalë me një përkushtim të jashtëzakonshme në rritjen e fëmijëve, por dhe një falendrim shkonë edhe për vëllezërit që janë më të vjetër si unë, dhe që janë përkujdes edhe në shkollimin tonë, dhe kështu do të kemi pas një... Ju keni edhe vlezërit se këtë pak më herët. Sa vlezër jeni sa në darë një faktinit familjës? Në gjithë do të jemi 6 vlezër kemi qenë, janë nga ka ndru jetë para 6 viteve, Aliu, dhe 3 motra. Do të rej gjithë fëmijëve do të jemi 8 fëmijë, që... Vërtet nuk ka qenë në letë për kohën që jemi rritur në e, dhe kur ta krason me kohën e sot me që shumë familja për shumë prindi ikin. Sa gjindet larkë fshati Piran nga Prizreni? Sa kilometra? Fshati Piran është një fshat që është edhe si bashkësi lokale e 5 fshatrave tjerë, dhe i në kërë. Në kadrët të bashkësis lokalit, dikushme tash, po më duke të dhe tash thiren ashtu, e gravitojnë edhe fshatrat Rando Brav, Sërbice Ullit, Zojz, Rushe Vogël dhe Landovica. Shkollën fillore, keni krye ju? Në shkollën fillore në Piran, ndërsa ju pytët edhe për distancën, me Spiranës dhe Prizrenit është një distancë 10 km. 10 km. Nuk është dhe distancë largët, por dikur vërtet ka qenë një distancë largët për shkat edhe komunikimit edhe infrastrukturës që ka egzistu ma herët. Dërse tani ka ndryshu shumë për të mirë, sot fshatë e Piran ka një infrastrukturë shumë që dalon nga kalimurë. Keni ju familjarë cilë tjetojnë në fshatin Piran dhe vizitoni ju? Gjithë përveç nonës dhe vlaznive që jetojnë atje, ne vetëm 2 vlazër kemi emigru, një spari indjeri Aliu, i dyti vla. Keni qenë zbashku këtu? Po,
Po kemi jetuar bashkë dhe tham drejtën, kur kam ardhë rastisht kam ardhë në Zvicër, është një kontribut edhe i të ndjerit Aliu, do të që ka kontribu mjaftë edhe për familje dhe për shoqëri. Do thotë ju shkollën fillore thotë e keni kryer në Tiranë, e kurse më tej keni vazhduar edhe gjimnazin. Po gjimnazin ne jemi gjeneratë e parë e arsimit të orientuar, nëse ju kujtohet, sigurisht edhe ju jeni patjetër. Arsimi i orientuar ka qenë një projekt eksperimental që patë fillu atërë dhe ne patim fatin si gjenerat që ta provojmë. Dy vjetë e pare kam kalu në gjimnaz të Prizreni, më ndë dy vjetë arsimi i elektroteknik, drejtimi elektroteknik. Po, ju keni edhe drejtimi lartë pedagogik në Prizren. Pas përfundimit të shkollës së mesme, drejtimi elektroteknik, pastaj kam vazhdu drejtimin, kam studiu gjuhën dhe letërsi shqipe në shkollën e lartë pedagogjike në Prizren. Po, ju e cekët se shkollën e lartë pedagogjike drejtimi gjuhës dhe letërsisë, keni punu në atje në Prizren? Ja, shumë pak kam punu, do të edhe për shkak papunësisë edhe kam marrë rrugën e mërgimit. Keni punuar si mësimdhënës atje? Mësimtar, po. Po pastaj çka ndodhi, cili është ai vit që Hakil Latifi vendosi të bëjë ndryshime jetësore, si për vete, po për familjen, për vendin dhe në fakt për kombin? Në kohën kur mora rrugën e mërgimit, nuk ishte edhe letë edhe për mu, si kur për çdo mërgimtar, nuk kanë qenë edhe një zgjedhje e duhur, mirë po ishte pa tjetër sushme, përshkak se unë e kryova dhe familje, dhe munges edhe të ardhurave, edhe për një përsigurimin e një egzistencë më të mirë, por edhe përshkak që filloj në atë kohë, kur në vitin 1987, kur pata vendos largohëm, situata politike nuk ishta që vëllishme dhe gjithë një shkonte duke u kërësuar. Dhe rrugët për një perspektivë matë mirë ishin të kufizuar. Po, do thotë, kur vendosët atëre, me ndutë për një kohë të shkurtër? Shumë të shkurtër. Një vjeqare, dy vjeqare, vetëm se stabilizohen ato gjendjet ekonomike? Ashtu, nuk ka qenë, thëmë drejtën, edhe vlezërit edhe si familje, nuk kem pasë, sepse ne kemi drejtiku kemi siguru një egzistencë, nuk mund të themë, por me mështetjen edhe të vlau që ishte këtu ma herë që unë patarë, dhe dëshira dhe kërkesa e vlazrive ishte që këta që po shkollohen këtu të besin këtu. Po, Hakil Latifi, para se të migroje, do të në Zvicër, mërsa di une ishte hera parë, apo? Po, jo, hera parë. Hera parë, po. Qka keni bo jashta shkollimit dhe keni pas aktivitetet tjera cilët jeni angazhue ndryshe? Si familje, edhe pse familja jonë do të, sepse baba i ynë ka qenë pjestar edhe i luftës nacional shëmëtarë, do të dyherë ka marë pjesë në luftën e dytë botënore, do të një për veti ka shku si vullnetarë, po edhe në vend të nipit, djalit vlaut ti, e ka zavendësu përshkak se ka qenë jasretit, i vetë me djarë dhe e ka zëvencu. Shtu ka qenë edhe kushtrimi nga një mashkull për shpi, për familje, dhe kjo ju ka përgjigjë dyherë. Dhe ju ka bashkanë gjitë në atë kohë ardhëve partizanët të Shqipërisë. Dhe sa më kujtohet edhe nga tregimet e babajt, ka marë pjesë edhe në luftën kunder edhe Draža Mihajlovićin për Mezan, do të qëtnikë. Mirë po, edhe ka qenë i dekorum, kështu në mas luftë me një medalje që e ka rujtë edhe nona dhe i vonë, dhe i kuru dojën gjatë luftës fundit shpik në Kosovë dhe mo nuk e kemat. Ka humba, jo. Po, kur njëherë nuk ka pas mështetje dhe nuk ju ka njo, nuk ka marë për krajën nga shtetit, si luftetari i luftës ditë botro. Do, jemi shiku me një sikret tjetër dhe nga ishtë regjimi, po shkak që do të ndoshta do t'i për rastit dhe do t'a spekoj ma gjërësish. Qka ju lidh shemëll juve LDK-ja në Piranë?
fillet e para të formimit të LDK-s, sepse ka qenë një entuziazm jashtëzakonshëm atko. Më në kujtohet vit 89, kur u mor iniciativa në Prishtinë, në kisha një makinë të shkrimit që lova në atko do të përpushim në Kosovë, dhe më kujtohet një makinë të shkrimit që është nuk përdojnë fare. Shtyp shkrojnë, ka qenë. Një shtyp shkrojnë. Aqë shumë ka pas kërkesa për të antarësuar në lidhjen demokratike në të gjitha gjumët. Bile, cili vit ka qenë? 89. 89. Dhe jam detyruar, në atë kacikun tim, që me antë të makinës që posedoja, të shumëzoja edhe në gjuën turke, bilim kanë pas kërkesa në atëko, përveç po, Shqiptarve. Për izreni i njoftun edhe... Po edhe është edhe një fshat afër, ta një komunë, Mamusha është, që e kemë një distancë 10 km, do ka pas kërkesa edhe nga vetë banorë, qytetarët, nacionalitetit, të ashtu qytë turk, të ashtu, që kanë pas kërkesa që të përfarsojnë, të përqafojnë programin e lidhjes demokratike të Kosovës, dhe ishte një entuziasm jashtëzakonshëm dhe mund ta shohim edhe eufori për kohën. Mirë po, dëshira ishte që dyshimet që fillun të ndodhin, do se cili ta jep atë kontributin e vetë. Dhe unë, në atë kohë, do atë në ato mundësit e mija dhe kapacitetit që kisha, zbashku edhe me vlaze, dham ato që ka mundët. Dhe thot, ajo shtyp shkronja të cilën ju e keni posedu në atë kohë, kanë ndihmuar dhe LDK-n ndoshta edhe pak më tepër që fillohet, apo? O, se cili, ma merë mendja, se cili është munduaj që ka pas një vullnet, u mundu me dhe në kontributin në drejtim, dhe rezultatet u panë për një kohë jashtëzakonisht shkurt, ku edhe u promovun edhe dekt e para, se që ishte komuna Prizrenit, pasta edhe komuna tjera, dhe kështu që ishte një masovitet i madh, diku rreth dihet që edhe nga statistika që u ipshin në atë kohë rreth mbi 700.000. Shtyp shkronjën e blejtët në Zvicër apo si? Jo, në Zvicër. Aq kam pas dëshirë që ta blej një makinë shkrimi. Sa kam qenë dhe parë në Zvicër, sa nuk ta merë mendja. Është e pas shpjegueshme, po kushtet si kam. Kur erdha këtu nga dëshira që ta kem një makinë të shkrimit, dhe ti kam blej me njerë tri. Edhe një makinë e kam bajt këtu për vetë, që ka hynë punë për organizimet e më vonshme. Një makinë ja kam dërguar, ja kam dhëru në ndegës, se LDK-s në fshat. Në fshatin Piran. Fshatin Piran, dhe një makinë e kam dërgu në familje në Kosovë, në Tiranë. Do tri makina, po tri jetë i kam shpërndarë. Do të të pas masovizimit të antarësimit LDK-s, do të të mshatin Piranë, përgjësi, ajo ka qenë, do të të një kohë, e cila mur një avull, të themi, në tanë Kosovën, ju u këthit prapë në Zvicër. O kam vazhdu si sezonal, punëtor sezonal, nën mujë, nëse ju kujtohet edhe juve, ishte 4 vjetë garancion e u dërgoshin. Me garancion tregu. Por si punëtor sezonal, në të cilën e kam asë njëherë kur, njëherë nuk isha punu si gipser, apo si ajustator. Po. Dhe do të për një kohë shkur të arrita të profesoj, atë profesion, pasi që më vonë më duke edhe shumë atraktiv, se dhe është një loj arti në ajo puna e gipserit, sepse edhe kur e mbaroj ishe një pun, apo një përfundoj, dhe kishe edhe një knasi, sepse ishte nga djersa jota që për kërion të një loj arti për mu ka qenë do të. Dhe shtu kam vazhdu diku rrëth 13 vite. Zoti Latifi, në atë kohë, vitin 89-90, keni qenë në vetë këtu, apo ishit edhe me familjen? Pasi që pak merët e cekët se keni kryu familje në ato vite. Familjen e kam kryu, do të është kryu ma herët, para se me ardhë në Zvicër. Para 87. Para se të vi në Zvicër, do të i kisha 3 fëmijë.
tre fëmijë, për fat e keq njëri kur erdha kur i pruna familjen do të në një aksident komunikacioni vajza pat humb jetën këtu. A do të një vajzë ka humb jetën këtu. Do thot cili vit është ai zoti Latif? Pasi i pruna familjen, sepse në fillim nuk kam pas idenë që të vi familjen, sepse qëllimi ka qenë i këthimi këthem në Kosovë, dhe t'ja të punoj të vazhdo jetën atje në Kosovë. Mjërë po, e thasha dhe ma heret, situata politike nuk premton të që do të kishtë një zgjidhje. Kur ka qenë, dhe thot që e keni marrë në familjen këto? Familjen e kom marrë, pasi është djek fshati, e cili vit ka qenë? Ofanzivën në gusht 98-ës. 98-ën, pa. Pasi është djek fshati. Do thot, si ka mundën familjet, do thot, tikin nga fshatin atë kohë, apo kanë... Herën e parë, në ofanzivën e parë, nga paramilitar dhe ushtria serbe, digjet një pjesë e fshatit. Dhe aty pashë se një pjesë e familjes u patë sreu të tajës, përsa një pjesë të miqtë. A do ka qenë një fshat afër aty, apo... Jo, me një fshat, për një pjesë e fshatit pat pështu, pa u djetë. Dërsa në ofanzivën e dytë, dhëtë vetëm kur ka fillu, nuk ka në të kohë pat a marë familjen, dhe për fatu regullun edhe letrat, se ka qenë një procedurë e ndërlikume dhe këtu problematike për regullimin e letrave, bashkimin e familjes. Bashkimin familjar, po. Dhe për fati i pruna këtu familjen, dhe pas ofanzivës e dytë, pas taj nuk pështoj asgjën në fshatin tonë, dhe në prej afer... E kanë zhduk, apo afer, në fakt kanë shkatruhe? Prej 400 shpive, vetën 6 shpi kanë betur pa djegura. Haki Latifi, qëfar dhe thotë mbiemri Latifi në komunën e Piranës? Mbiemri Latifi e ka një histori sa të dhimshme, aqë edhe frenari. Në prill të vitit 1941, forcat serbe të ishë mbretërisë Jugoslave, para se të tërhiqëshin nga Kosova dhe nga Prizreni, dhe të marrin një ofanziv dhe edhe marrin një ofanziv dhe pesë qytetarë të këtë Piranës i vrasin. Dhe ndërta atë mbradhe edhe Gjegjajin Latifi. Gjegjajit Latifi, pa. Me dhe emrin Latifi. Dhe ditën kritike, kur vritën ata, a kur farfaj, kuptohet, o sukur që ndodhe dhe në luftën e fundit, pasit përgaditën ceremonia e varrimit, hapja e varrit, e marrin edhe në djalin e agjës tjetër, që malin, njëtën fat edhe e, mirë për fat shkon lajmi se kufomave që ceremonia e varrimit kishte fillu, dhe ky shkon për me tregu ku do të hapët varrit. Dhe atë ditë e marrin vjen tjetër atur me merë edhe që malin. Do të këto vitet 41? Pril 41. Dhe shkon lajmi në familje se ja morën edhe që malin. Aqa i tjetër, në gjipi, dhe të ashtu qyshka qenë, dhe të dhe shkon me, që të merë vesh, se për shfar bëhet fjallë, dhe ndërkohë, në mes fshatit e takon një gjandar sërb që kishte vunë që malin i rrisiri për para ku e di ku do të aqonte dhe kjo i atërek vretjen që të kthejet që malin. Mirë po... Do të ajo ishte koha, do të dita e vërrimit. Dita e vërrimit, po. Kufomen veç e kishin në shtrirë në shtëpi, ndërsa ta është tjetëri marshkull ju. Dhe shkon, i tërhek vretin që të këthejet. Mirë për në që mali nuk këthejet. Përshka këtë frikës që mos për e vret gjandari, apo oficier sërb ka qena. Dhe e dim kush ka qena. Nga njëtët sërb, dhe familjes njëtët sërb, dhe që ndodhen masakrat e kryshës vogë. Në vitin 99. Po.
Dhe ndërkohë atëherë nga nervozizmi që i shkakton oficirit serb, thot atëherë kam punë tash me ty, i kthehet. Mirë, po për fat Xhaxhaj në Xhipi ka pas edhe ka qenë i shkath dhe ka njohë mirë këtë mundjen. Si pelivan, kështu po, dhe... Mundjen fizike, po. Mundjen fizike dhe ka qenë shumë i shkath, arrin, dhe thot, në kacafytje si për me pushkën e vetë e vret oficirin, oficirin serb. Dhe e pështon që malin. Ndërko, fshati nga paniku që tash vinë forcat tjera, dhe thot, dhe lëshojnë fshatin, edhe këta e lëshojnë bashkë me fshatar tjerë, edhe kufomen e lojnë pa u vorosë. Dhe thot, kufomen e lojnë në shtëpia si? Pa u vorosë. Dhe afër 7 ditë kufoma ka mbetë Në shtëpi. Kur mas 7 ditë, kur forcat gjermane hynë në Prizren, atëherë këta e konsiderojnë si çlirimi i Prizrenit. Dhe kthehen e vorosin Agjen. Dhe 7 ditë kufoma ka mbetë pa vorosme. Pas vorimit dhe sepse Agja Latif ka qenë i martë unë dhe ka pas një vajzë. Dhe ajo vajzë vdes në ndërkohë, nuk kalon trashëgimtar, dhe për hir të respektit dhe nderimit ndaj vllaut, vendosin që mbiemrin Krasniqi ta ndrojnë dhe ta lënë Latifi. Dhe prej asaj kohë, familja jonë mbanë në shej respekti për Agjen Latif, emrin e tij. Dhe thotë, kjo historia Latifi, po, në luftën e 98-99, keni pjestar? Po, në luftën e fundit, përveç do të gjithë familjen Latifi në Piranë, se kemi edhe familjarë tjerë dhe në Prizrenë edhe gjithë. Mirë, për në Piranë, do të 12 marshë ju kanë bashkangjitë ushtërisë lirimtarë të Kosovës, konkretisht në brigadën 125, kur edhe kemi një dëshmorë. Familje Latifi, do të në betejën e Jeshkovës, do të në atë betejë ka marrë pjesë edhe vllau i vogël, Bakiu, që do të për fat ka pështu do të gjallë, mirë për në atë betejë bjerë dëshmorë, do të non dëshmorë, ndërta bjerë edhe Skënder Latifi. E kush o kjo Skënder Latifi? Djali Tashës, djali Mehmet. Po, kush e ri? Tash do t'i kthemi pak temës, do t'vim nga Kosova në Zvicër, sepse jemi edhe në Zvicër, do t'i përqëndromi këtu pak. LDK-ja në Zvicër për Zotin Aki Latifi. Tash, LDK-ja në Zvicër për mu të tham drejten... Do t'i flasim për vitet 90-ta. Në vitin 90 pas iniciatives dhe vullnetit të shumë veprimtarve që edhe në Zvicër të formohet një degë LDK-s në Zvicër, edhe u konkretizu me 29 prill 1990-ën, pas ta e lindi nevoja dhe dëshira që edhe në për rajonet tjera, kantone, aty ku kishtë shqiptarë të hapëshin edhe në ndekë tjera. Ndërto, do të edhe në Burgdorf, sepse unë jetoja në Burgdorf. Do të nga jo e shtyp shkronja cilën e bisedun pak me herët, do të ajo ishte edhe një simboli LDK-së, do të cili ju ka shtyja edhe atje në Kosovë, po ndoshta erdhët edhe nga Kosovë me atë shtyp shkronja që e keni ndalë këtu për veti. Do të qëllimisht... Ta shpilloni aktivitetin në LDK-së. Ato e patanar për nevojat mija, po... Patë hynë në shërbim dhe të aktivitetit që kemi bëhë. Dhe pasi jetoja dhe në Burgdorf, edhe atje morëm iniciativen. Zhvillimi i LDK-së këtu në Zvicër me atë shtypë shkrojnë edhe me zhvillimin e aktiviteteve dhe në qytetet tjera jashtë a Burgdorf. Shkurtimisht në Burgdorf dhe të pas marjes e iniciativës me 3 shtatorë, në gusht ishte formuar të vitit 90-të, këshili inicius, pastaj me 3 shtatorë, vërtet me 1 shtatorë, arritëm na që ta themelojmë në ndegën e LDK-s në Burgdorf, ku në kuvendin themelus dhe të uzhjolla dhe kryetari i në ndegës, që e kam ullëhequr 25 vjetë.
dhe thot kryetari në ndekës të Bulldorfit. Ka është edhe me koordinimin kantonit Bernit? Dega LDK-s në Zvicër për një kohë gjatë ka funksionuar edhe në kuadrët grupeve, për shkak të masivitetit të mëdhaj. Sa në ndek ka numru atëre? 56 në ndek. Në ndek do thot në kantonin e Bernit? 56 në ndek në gjithë Zvicrën. Në gjithë Zvicrën. Gjithë Zvicrën. Ndërsa në kantonin e Bernit kanë qenë 8 në ndek. Dhe unë u pata caktu dhe kam koordinu do thot 8 në ndek për 10 vite. Pas gjithë këti aktiviteti, keni qenë edhe delegat në gjitha kuvendet e LDK-s këtu në Zvicër? Po, këtu ishte e natyrshme, do që çdo koordinimet dhe përfaqësimi shkonte edhe nëpërmes kryetarit, më vonë edhe ishte edhe si koordinator dhe si delegat do të në çdo kuvend degës së LDK-s në Zvicër e kam pas. Si ishin aktivitetet e juaja gjatë para përgatitjeve të luftës, para se të filloi lufta në Kosovë? Përgatitjet kanë qenë qysh në vitet 91, kur më kujtohet ish kryetari i parë i degës së LDK-s në Zvicër, edhe në atë kohë patëm marrë iniciativa të ndryshme, po e përmendin një iniciativë që ishte regjistrimi i bashkëdhetarëve, profesioni, gjinia ushtarake, grupi i gjakut, dhe ato do të ifshin për një sinjalet qarta që u boshin për me ardhë që do të vjen një ditë që do t'i duhet profesioni ushtarake dhe qëllimi ishte që atë potencial që me kota përgadisim dhe të hynë në shërbim për mbrojtjën e vendit. Cilin vit është formue LDK-ja këtu në Zvicër, në cilin qytet dhe kush ka qenë në kryetari par i LDK-s këtu në Zvicër? Dega LDK-s në Zvicër është themelu me 29 prill 1990 në Olten, Antoni Solothurnit. Dhe kryetari par i saj dege është zgjedhur magjister Shejp Latifi. Në atë kohë, do thotë, në Olten, keni pasën, ndoshta edhe ndonjë përkrahje, apo në fakt ka qenë edhe doktor Ibrahim Rugova aty, apo... Jo, nuk ka qenë doktor Ibrahim Rugova, po ka pas, do thotë, është vullneti i iniciatorve, do thotë, konkretisht edhe isha i platirit, po edhe tjerve që kanë punu në këtë drejtim për themelimin një dege dhe këtu si motër, si qishtë në Kosovë. Krahas regjistrimit që pa të bënë atë kohë, është bërë, është marë masa edhe për krahje financiare. Dhe njëtën kohë, 91, është marë iniciativa për formimin e fondit gjithkombëtarë. Nëse ju kujtohet që më vonë kalon si fondi 3% që i hinë në shërbim të qeverisë në eksil që ishte... A mund të cekim cili ka qenën ai i cili ishte përgjegjës edhe për 3% që këtu në Zvicër, apo ka qenën direkt i organizuar nga dikush tjetër? Fondi gjithkombëtar, sa më kujtohet, është formuar me 2 dhjetor, 1991, në Sangall. Aty merë pjesë edhe profesor Ali Aliu dhe Bujar Bukoshi, dhe që e legitimojnë këtë fond. Do të thotë, ata dy kanë qenë përgjegjës? Përgjegjës nga qendra. Nga qendra për fondin e 3%. Për farsus të kryesisë e lidhjes demokratikët Kosovës. Do të thotë, antarë tjerë nuk kanë të bëjmë, do të thotë, me atë fond. Zoti Latifi... Dërsa kryetarë në fillim ka qenë zotri Sami Dërmaku, Azmi Peci ka vëheqë një kohë. Do të dhe janë druhe. Kemi fjallin për LDK-jen, apo? Jo, për fondin. A, për fondin 3%. Atëre, gjatë viteve dhe thotë 97-98, kur në fakt filloi edhe ajo era e luftës, sa ishit ju të përgatitun këtu në Zvicër dega e LDK-s? Kontributi jonë është i pa kontestushme, jo vetëm në pikpamje të organizimit financiar, por edhe logistik, edhe janë bërë shumë do punë që
që për sot përbes nga njerë njëri se si është e mundur gjitha ajo energji dhe të akumulohet dhe po ishte një dëshirë që të ndimohet lufta dhe konkretisht si DEG ne kemi kontribuar në përmes Ministrisë Mbrojtjes e Republikës Kosovës në të cilën më vonë edhe kolonel Ahmet Krasniqi ishte edhe ministër i kësaj ministrie dhe kontributet tona të DEG-ës të nëndegve kanë shku në koordinim me shoqatën Nën Tereza në Lucernë dhe ka pas edhe DEG tjera edhe që ka qenë një koordinim i mrekullueshëm mund ta quaj. Ka qenë ndonjë shtab emergjent cilën ka pasur gjatë luftës lindi nevoja që të formohen edhe këshillat emergjente dhe në kuadër të kësaj un kam pasur edhe një funksion edhe gjatë luftës si antar i këshillit emergjent në Bern. Mirë po ka pasur edhe në hierarki, do thotë në nivel qëndrorë të Zvicrës dhe në kantonët dhe të koordinime kanë shku. Kantoni Bernit, si po flasë si grup, pra të kom kujtohet që patë marrë edhe një hap tjetër, unë patë në propozu dhe më caktuar si koordinator si këshill e mobilizus, ku unë kam qenë kretari këshillit mobilizus, dhe dy zavend si kam pas. Kush kanë qenë ata zëtilat? Sejdi Hoxha nga nëndega e Tunit dhe veton Dizdarin nga nëndega e Lagental. Zëtilat ifi ju diri në këto vite keni punu e si antara, po edhe diqka ma shumë se sa vetëm se një antari LDK-s. Kur zgjidhet dhe si zgjidhet Haki Latifi, kryetari DEG-s së LDK-s këtu në Zvicër? Dhe për sa vite? Në fillim, para se të zgjidhem kryetari DEG-s LDK-s në Zvicër, isha antari kryesis së DEG-s LDK-s në Zvicër. Mirë, po në pas vdekjes e presidentit historik, doktor Ibrahim Rëgova, si që jeni edhe ju të njoftë unë, ndodhen lasaritje në kuadrët LDK-s, dhe ishë kryetari i DEG-s, zotri Sengervala, bashkë me një pjesë dërmuset kryesis, ja këthën shvinën LDK-s, dhe kaluën e formun një subjekt tjetër, LDD, dhe ma vonë kryetari ishë kryetari Sengervala, pa kur farë sharimi, vetën në përmes mjetëve të informimit, kemi marrë vesh se do të deklaron se shuhet DEG-a LDK-s në Zvicër. Dë vetëmit përfashësus, do të që mbetëm antartë kryesis, kam qenë unë dhe zëtëri Arif Baftiu. Që u deshtë pas një mobilizimi dhe përkraje tjarë zakonshme të nëndegve të LDK-s në Zvicër, arritëm që për dy muaj të stabilizojmë DEG-ën dhe të thrasim kuvendin jashtëzakonshëm zgjedhor në të cilën është majtë në Olten, ku përfashësus në atë kohë ishte nga kryesia LDK-s zotëri Ali Lajçi. Në Zvicër është për muë pas plasaritjeve të LDD-s dhe LDK-s, apo në fakt ju dhëtë në spjegoni këto djetha, qka ka qenë Hysen Gërvala aty? Kur në fakt përmes mjetëve të informimit është deklarua se nuk do t'jem une në LDK, apo ka qenë kryetarë, apo antarë? Kryetari i DEG-s ka qenë për 7 vite, ka qenë kryetari i DEG-s. Pas 7 viteve deklaron do t'otë përmes mjetëve të informimit se nuk jam në LDK? Nuk egziston edhe DEG-a LDK-s në Zvicër, jo vetëm që nuk ka, po nuk egziston. Kjo ka qenë në fillim të vitit 2000, Ju me këto antarë cilët ishin zotin Baftiu edhe tjerë, do të keni fitua atëre antarë të LDK-s? Ne patëm betë vetëm dy antarë të kryesis dhe vërtet ishte një situatë e palakmushme edhe për ne, pasi konfuze dhe naturisht që patë voti shumë në atë kohë dhe ne u deshë që të mobilizohemi
të ftojmë kryetartin e ndegëve, që i falenderoj për prekrajën që na patën bënë atë kohë, dhe arritëm për një kohë shumë të shkurë, do të rreth 2 muaj, që të stabilizojmë, do të në çdo ndegë patëm shkuë të japim sqarimet e nevojshme dhe në koordinim edhe me qendrën, në atë kohë ma tepër kem pas edhe koordinim, ishte kryetari, tash kryetar nderi, Fatmir Sediu, do të edhe nën kryetari, zotri Kol Berisha, e qem Kryziu, do të në koordinim edhe me strukturat e larta të LDK-s, do të kemi arrit që për një kohë shkurt ta stabilizojmë degën dhe patëm mbajt edhe kuvendin e jashtëzakonshëm zgjedhor, në të cilën në atë kuvend me 3 mars 2007 do të zgjidhna marr besimin edhe si kryetari i degës. Do thot nga marsi të vitit 2007 ju jeni kryetari i degës së LDK-s këtu në Zvicër. Në bazë të statutit të LDK-s zgjedhet në LDK mban çdo 4 vjet. Dhe unë do të për 8 vjetë dhe 2 mandate i kam pas. Dhe mandatin e dytë e kam marrë nga kuvendi i 7 zgjedhore në Friburg që mbajt dhe kam vazhdu të thëtë deri në fund vitit kaluar kur mbajt kuvendi i fundit. Do të thëtë, këto janë në dy mandate? Dy mandate të plota, do të thëtë në bazë të rregullorës. Për shkak të çrregullimeve që ndodhen në degën vitin e kaluar, kuvendin e fundit dhe shkeljeve që u bën statutore. Kjo ka qenë në maj të vitit kaluar, sa vitin e kaluar, do thotë, mu vazhduan nga qendra mandati derisa ndej në kuvendin e arshëm të degës së LDK-s. Kur ishte edhe Kosova në luftësi, si arritët atë t'i plotësoni dita kur dihet se në Zvicër punohet familja, angazhimet, lufta edhe djeta ju, në të ko, plus edhe kurse keni dhënë në gjuhë Shqipe për tjertë cilë në fakt kanë deshtë të mësojnë. Përbes edhe unë i bëjmë pyetje shpesh herë vetit nga e gjithë kjo energji dhe kjo elan për përnumë. Vërtet, ishte një punë jo aqe letë, mirë për ishte një përkushtim shumë i madhë që të kontribuoj edhe në këtë lëmi që kisha për zemrë si profesionë. Për 2 vjetë, të plota kam odheqë edhe kurset në gjuhën Shqipe në shkollën Volkshochschule në Solothurn për të huaj. Dhe vërtet ka qenë një periudhë shumë e mirë dhe paharrueshme për mua. Po, për sa vite e rathas keni... 1997, 98, dhe 99. Zoti Akilatifi, ju keni familjen këtu që jetoni në Zvicër. Sa antar i keni të familjes dhe si qëndron për momentin dhe të të kjo jeta familjare këtu e ju jenë në Zvicër? Po, duke u falenderu mas pari bashortës, që kam pas një përkraje dhe mështetje, fëmijëve, familjës, po dhe shoqërisë, dhe të unë jam, kjo që jam. Tani, unë e kam dy djeme, dy vajza, 4 fëmijë, jo vetëm unë, po bashkë me... Të rritun? Të rritun, dhe të është Blerimi, Albolena, Djarta dhe Leotrimi. Qka punojnë këto? Blerimi ka mbaruar shkollën, punon, ka krijuar familje, ka 2 fëmijë, pashtu edhe Albolena ka mbaru shkollën, punon, ka kriju familje, me Albanin, dhe kanë pashtu 2 fëmijë, 2 vajza. Djarta ka kry studimet, vitin e kaluar ka mbaruar studimet në drejtimin pedagogjik, dhe tani është në prakt fillimit e masterit në Lucern të Zvicrës, punon si pedagoge, dërsa djali vogli, Leotrimi, si vjetë mbaron shkollën e mesme. Dhe ju jetoni në Burgdorf? Jo, në Drettingen. Tash për momentit do të nga Burgdorfi? Drettingen, prej Burgdorfit jam shpërngull në vitin 1998. Une me sa jom i njoftën, ju keni punu edhe një kohë i panvarun? Po, kam pas një, edhe ende kam një firmë, dhe të GmbH, që
që her pas herë punojmë do më ndihmon edhe djali. Ma tepër kam punu do dhe si ndërmjetësus, me sigurime, do kredi, lëmit në si këshillime e tjera. Atëre, Zoti Latifi, ne bisedum shkurt edhe pak për familjen, do të ishte edhe një pasqyr, dhe është Zoti shëndet, juve, familjes, si antar, dhe për momentin kryetar i LDK-s, si pas kjendrës që akoma zhvilloni këtë funksion, do të nga maji i vitit 2015, tash një vit akoma kryetari i LDK-s. Kur do të mbahet kuvendi dhe si qëndron për momentin LDK-ja këtu në Zvicër, krahas LDK-s në qendër në Kosovë? LDK-ja në dega në Zvicër qëndron shumë mirë për ata që respektojnë regullat, statutin dhe programin e LDK-s. Dje u mbajt konvent të punës e LDK-s, që për qëllim kishte edhe ndryshimet statutore, por edhe orientimet programore për të armën e LDK-s. Ose harrojmë se LDK-ja është edhe parti e antarësune edhe në Partitë Popullore Evropiane, dhe ka përgjegjësi edhe nga ndaj partive, do ndaj këtij forumi, dhe është shumë e kujdesme që i përmbahet edhe rregullave demokratike që ka. Gjithsesi që pa edhe nga mjetet e informimit, do të kryetari, gjithsesi kryeministri Isa Mustafa, mori një përkraje jashtëzakonshme, edhe kryesia e LDK-s, që të vazhdojnë me reforma, që të vazhdojnë me orientimet programore që i miratoi konventa e punës në ditën e djeshme, dhe besoj që LDK-ja fuqishëm po kthehet në udhëheqje, në zgjerim dhe në fuqizimin e gjitha organizmeve që ka. Gjithashtu dhe dega e LDK-s në Zvicër respekton vendimet që janë marrë atje dhe natyrisht që në bazë edhe të sugjerimeve të qendrës, veç janë shpallë zgjedhjet në kuadër të këtyre degëve që ka pas probleme, siç është dega e Zvicrës, e Gjermanisë dhe në Klokot, dhe së shpejti pritën të marrin edhe kuvendet në këto degë. Do të pritet mbahet kuvendi, ku në atë kuvend do të zgjidhet kryetari e re dhe kryetari. Pikat shkurtar, sidomos pam para kuvendit, ku Donika Gërvalla, e cila është nxjerrë me fuqi, si e spjegoni këtë? Po vetë shkuarja e zonjës Gërvalla Shvarc, në si e paftuar, ajo nuk ka qenë eftuar aty. Jo, nuk ka qenë dhe nuk ka qenë legjitime, sepse para kësaj konvente, do të që tash u bën një vit që kryesia e LDK-s i ka shpallë të pavleshme zgjedhjet në Zvicër dhe në Gjermani, dhe në Klokot. Dhe tash të shkon të provokosh situata, ose të prodhosh lajme ditore, do të nuk ka qenë ndershme edhe për vetë zonjën Gërvalla Shvarc. Edhe në këshillin e përgjithshëm, që tentimi për të hyrë me dhunë në këshillin e përgjithshëm, sepse në këshillin e përgjithshëm vetëm një sqarim desha të bëjë, këshillin e përgjithshëm e zgjedh kuvendi dhe e voton kuvendin, dërsa zonja në fjalë nuk ka qenë as antar e këshillit përgjithshëm dhe nuk e ka votuar as kush. Dhe të shkon nga një vend që është, si që është Gjermania, një vend demokratik,
dhe ti bën këtë oblofe, vërtet nuk ka qenë edhe ndershme edhe për to. Sonja Gërvala, në fakt, ka pasë edhe zotin Shefqia Dibrani aty, cili ka shkue nga këshillin e përgjithshëm, nuk e kam parë që ky zotri Shefqeti ka qenë aty. Kanë qenë do paralajmërime, cilët në rrjetet sociale? Në konvent kanë shku, do të thotë njëtët gabime të shtytur edhe nga deputetja Vjosa Osmani, do të thotë, u munduan që të prodhojnë më tepër lajm ditor se sa patën në efekt në kuadrat konventës, sepse siç u pa nga 366 delegatë, do 361 ishin pro vendimeve dhe diskutim miratimeve të vendimeve që u morën, 5 ishin kundër, do të që demokracia e ka këtë mirë dhe këtë vlerë me gjithë mos pajtimet që mund të kemi, vendimet e shumicës duhet respektohen dhe kujtoj që çdo zhurm do të nuk i bën der askujt që të bën. Megjithatë është e drejtë tyre. Po nga Gjermania apo Zvicra nuk ka pas të ftumati? Jo, nuk ka pas sepse unë e thash edhe më herët këtyre degëve do të thotë ju pas shpalljes pavlefshme, dhe unë kam qenë delegat nga i njëti kuvend. Mirë, po nëse një kuvend shpallit i pavleshën, ti nuk mundesh me shku me legjitimu vetën para dikujt. Ti duhet të presish edhe të respektohet vendimet, tani pas zgjedhjeve që do të mbanë, ai që zgjidhet delegat, edhe sa jam informuar dhe propozimet që i kemi dhënë për ndryshime dhe plotësime statutore, si duket kanë kalu, në dobi dhe të degve jashtë vendit dhe shumë ma të avancuar e bile janë se sa që kanë qenë dhe kujtoj kjo është një vlerë që duhet respektohen dhe vendimet duhet respektohen. Nuk është mirë që këtë energji që shfrytëzojmë për rënim, në vend se ta shfrytëzojmë për rënim, është mirë që ta shfrytëzojmë për të mirën tonë, për ndërtim, se sa për rënimin. E një kalaje që vërtet është gjersa jonë, është kontributi gjithë. Ka nevoj akoma LDK-ja atje poshtë për ne? LDK-ja, jo vetëm LDK-ja, po e gjithë vendi do të ka nevoj, sepse ne jemi si mishi me thoni, nuk mundesh t'i shkoqesh aq lehtë. Kontributi jonë është jo vetëm në kalumen, po dhe në të armën do t'jeti pashmangshëm. Nëse tash nuk ka nevoj për me dërgu mjetë e materiale, ka nevoj për investimet tona, për dhe kanalizimin e investimeve, po edhe këthimin e trurit, që janë duke u shkolluar shumë tri këtu, dhe këtë përparsi, edhe ministri Hoti që ishte para 3-4 dite këtu, që në Bern që majti, a i bërë një apel që gradualisht që të orientohemi dhe këtë tru që është duke u shkolluar, duke kuadrat që janë, dhe gradualisht edhe dhe jenë të ajapin kontributin e tyre. Mos harrojmë se për një periud shkurtër, sa është duke u dhequr kryeministri Mustafa dhe kabineti i ti, kuptohet në koalicion me partnerët e PDK-s, ka pas rezultatet prekshme, mos i përmendim dhe të marveshja e asociacimit, pas taj ishte liberalizimi e vizave, vendimi për liberalizimin e vizave, ishtë ngëzimet një pas njëshme, që pashtu edhe në sport, në pranimi i Kosovës, Federatës, futbolit në UEFA, pastaj në FIFA, janë ngëzime dhe rezultatet e prekshme, që natyrisht edhe i adresohen edhe kësaj qeverie, por dhe luftimi i krimit, si ekonomik, po edhe rasteve tjera, po ndodhin, dhe këto rezultate, kujtoj që duhet neve të në japin edhe shpresë dhe për një ardhme, të ardhme matë mirë që prejtë Kosovën dhe qytetarët e saj. Pikrisht për kryeministrin flitet shumë shka. Thuet se, ledzoj une, ajo është në rënimin e degve të LDK-s në përëndim. Nëse ne thirmi në filozofinë rrugovjane, e duhet të t'i përmbami, tolerancës, tolerancës, mirë kuptimit, dhe këto vlera që
Jo vetëm se i ka lënë edhe presidenti Rugova që po edhe ne duhet i kultivojmë dhe të vazhdojmë dhe me shamje ofendime nuk shkohet përpara. Përkundrazi vetëm desha ta përfundoj me ardhin e isa kryeministrit Isa Mustafa, gjithsesi kryetarit LDK-s, do thotë LDK-ja ka rritje. Ka rritje, përkundrazi ka rritje. Natyrisht që edhe pse natyrisht që ka edhe mos pajtime dhe demokracia është vlerë, do të idejon këto, do të edhe mos pajtimet, mirë po kujtoj se... Mirë po, sa ndikim ka, do të thotë, LDK janë gjendër, atje në rrasë shemull, mos pajtimet mund të ketë edhe ndoshta nga mërgjimtarët, në rrasë vërtet nuk miren parasysh, janë detyru mërgjimtarët të formojnë një parti tjetër, apo kanë nevoj ata akoma për partit e mërgjimit nga ne, apo duhet zidhet një rrugë tjetër? Shqo, tash është vullneti edhe i mërgjimtarve, nëse e shojnë interesin, atë formojnë edhe parti këtu, nuk kam të drejtë. Apo rjetë tjetëri, cilje do tjetën? është vullneti se cilit. Mirë po, unë jam kompetent të flasë për organizimin tonë që na përket. Pambarësisht që unë më i mjedhon opinionet e mija për, edhe për organizime që dëshira të tjera. Mirë po, kujtaj që rjetët sociale nuk të krijojnë as parti, as organizim, për kundar zi, do të është një mundësi e shprejës së lirë të opinioneve të tyre, mirë po nëse ti nuk merësh me organizim konkret, nëse shamull po e marim, nëse ti nuk shkon me një tubim, me një nëndek, ti viziton, ti kanë halët me ata të antarësi ose bashkadetarë, i kote ki në përmes rjetëve sociale që mund është me dhonë opinionet. Duhet një pun e mundimshme dhe konkrete, një pun që vazhdimisht duhet t'i manë në rjedha dhe ta jep kontributin, jo vetëm kashi Kosovës, po neve na duhet organizimi jonë është i dobishëm edhe për ujtjen e kulturës, traditës, sepse na këtu po jetojnë. Dhe shini ju spakti po e shojnë, ne jemi edhe në rjedha shumë të arsimit, mësimit plëtsuz, dhe sa qalon, dhe vërtet jemi mjaft dëshpëruar me këtë organizim. Një pytje e rreth kuvendit, LDK-s në Zvicër, është caktuar data, apo do të caktohet shpejt? Jo, endes është caktuar data, ne kemi pas edhe si marveshje me qendrën, me kryesin e LDK-s, që pas konventës, manë konventët e degve për katëse, që u përmendën pjallë. Vendimet të dhëtë, ata i shpallën edhe zgjedhjet në kuadër të degve, që problematike që ishin. Zëti Latifi, kanë dë një datë caktume me regulorit LDK-s? Shemull, në rrasë se anullot një kuvent, është data e caktume dheri në zgjedhjen e kuventit tjetër, apo nuk është e parapame me... Me statut kjo? Jo, nuk ka qene para pame, me statut, do të mirë, po në koordinim me qendrën, do të përshkak ndryshimeve dhe statutare, do të që mështë madë një kuvend, pas taj të ndryshohet, do të ishte një koordinim me qendrën që pas konventës dhe pas këtyre ndryshimeve, plotësimeve statutare, të zgjidhen edhe këto degë, kuvendet, të bon kuvendet e këtyre degëve dhe do të koha nuk është e caktume. Nuk është e caktume, do të ne do të mundohemi sa ma shpetë që të mbarë dhe të kryo do të si procedurë do të statutarë. Si e shifni një të re apo të ri këtu në Zvicër do të generatën e 2-3, sa jënë duke arritë edhe si është asimilimi aty në pika të shkurta? Generata 2 dhe 3 është një potencial që fatë e kemi, e shqiptarëve që jetojnë në Zvicër, dhe shkollimi i tyre, cilësia e shkollimit, vërtet është shumë premtuese. Unë i shoh edhe në inkuadrimin e trive, dhe trejave, edhe në subjekte tjera, këtu të politikës zvicrane, dhe kontributi i tyre për të dhënë, sepse edhe Zvicra është shtetë ioni.
pikrisht. Jone dhe duhet ta konsiderojmë si shtetë tonin, sepse këtu jemi duke jetuar. Shumica, një pjesë dërmuse e qytetarve, bashkëtarve tanë, kajnë edhe në shtetësinë, e kanë pranun në shtetësinë dhe konsiderojnë si atë dhe tyre. Dhe kjo nuk duhet neve me na vunë dyshim për këtë. Gjerdan Shakiri. Sigurisht se një pjesë kontributit të afirmimit dhe të përmisimit imazhit shqiptarve kanë dhënë edhe sportistët tanë të njohur, si që është Gjerdan Shakiri, Vlezri Gjaka, Berami, etjere, etjere. Dhe vërtet, në përmes, jo vetëm në përmes këtyre, po edhe trive që janë duke shkulluar, edhe në lëmin e muzikës, po edhe në lëmin profesionëve të ndryshme. Në gjitha profesionet kanë fillu. Sot kemi trinë dhe treja që punojnë në për spitale zvicranë. Kemi trinë dhe treja që në profesionet saktuar janë edhe në për banka zvicranë, në për lëmit ndryshme të jetës zvicranë, dohet sepse u imponohet edhe profesionet që kanë mbaruar, dhe kujtoj që është një kontribut për ndërtimin e shtetit zvicranës, ashtu si që kanë kontribu edhe gjeneratat e maheshme, edhe një pjesë, edhe ne si gjeneratat e mesme, edhe kontributi janë shkon favor në ndërtimit zvicrës. Po, si e shifni syrin blu? Syri blu, unë e thashe edhe në filim të emisionit, është një dritare, që vërtet duhet përkrahë, është një kontribut, sepse në përmes kësaj dritare, pasqyrohet jeta sparje mërgjimtarve këtu që është. Do të ishte edhe një mesazh edhe shumë më i mirë edhe për televizionat që ekzistojnë në Kosovë, në Shqipëri, në vendet ku jetojnë shqiptarët, që të keni koordinim dhe të shfrytëzojnë këtë rast, këtë potencial dhe ndobi të afirmimit dhe të përhapjes një lajmi sa ma shpet në përmes dhe televizionit Syri Blu, se është një mundësi shumë ma mirë, që në përmes i televizioni, si lajmi, si programet të arrin të gjdo qytetar, shqiptar, dhe që kudo që jeton dhe të ketë një trajtim ma serios. Ne po mundomi ja japim me hapsiren tjetë atyrve të vërtet mundohne edhe dojnë kontribojnë, është Shqip, Zvicër. Në vërtet ju përgëzoj edhe si themelus këti televizioni, po dhe stafin që ju përkrajnë, edhe si familje, sepse barën kryesore si familje, bani, nuk është letë, është lejtë, ju përgëzoj për këtë vullnet, për këtë elan që keni, sepse për gjdo inisiativ, gjdo filim, i ka vështërsit e veta, po me një përkushtim dhe një përkraj edhe të shëqëris, mund të arrinë edhe sukseset lakmushme. Unë kam vazhdimisht i parcjeli këto emisionet që paracitin nga televizioni i Syri Blu, dhe vërtet, ka një shikushmëri që lenë bresat të mira dhe dita ditës poshtohen edhe shikushmëria. Shumë falimderi për këto fjalë të mira. Me ndërë që ofshë. Tele shikues të radhe televizionit Syri Blu, ishte kjo një bised jashtëzakonisht konstruktive me veprimtarin zotin Hakil Latifi, cilin e falimderojmë për pjesëmarrje këto në këtë emision, dhe i dëshirojmë shëndet punë të mbarë dhe deri në emisionin tjetër. Shumë faleminderit për pjesëmarrjen, zoti Latifi. Ju faleminderit edhe për ju, prej juve, për mundësinë që më dhatë, që japë edhe unë opinionet e mia, për ftesën që më keni bërë. Uroj që ju prinje mbarë, në punën tuaj fisnike, dhe në përhapjen e lajmit sa më sakt dhe korekt të qytetarët. Shumë faleminderit. Ndërqofshi. Atëherë pra deri në emisionin e radhës, miru papshim.